Zgjedhjet. Ndryshimi është jetik për të ardhmen e demokracisë së vendit. Nga Erald Shulla. Shqipëria jonë e vogël, vendi i vështirësive të mëdha, fatkeqësisht me çështje të pasgjidhura ende, me probleme shqetësuese që vazhdojnë, kërkon dhe i duhet ndryshimi për një fillim të mbar. Dhe zgjedhjet e 25 prillit janë një mundësi për të mos u humbur. Çdo shqiptar të besojë se ka në dorë një mundësi nëpërmjet votës së vet, që duke u bashkuar, afron një të ardhme të dëshiruar, më të mirë se e tashmja. Vota është e vetmja forcë që na ka mbetur për t'u ringritur shumë ndryshe nga ku kemi vazhduar deri më sot. Vendi ynë mbart mbi supe vështirësi pas vështirësie. Pa ikur njëra, vjen tjetra. Së fundmi, tërmeti para një viti, pandemia që vazhdon acarueshëm, përmbytjet e reja si në dimrat e vjetër, kriza ekonomike permanente dhe keq menaxhimi apo paaftësia për t'i mirë menaxhuar këto situata të vështira, normalizimin e mundshëm, etj. Të gjithë si shoqëri jemi të vendosur përballë një dite vendimtare, decisive për të ardhmen tonë. Të gjitha këto situata janë kamban alarmi që veç bien pa pushim që shqiptarët duhet të ndryshojnë. Të kujtojmë korrupsionin galopant në vendin tonë. Ky fenomen shkatërrues na ka lënë pa shtet e pa asgjë. Le të kujtojmë rastet kur na duhej shteti dhe nuk ishte. Ky shtet që për vite të tëra i kërkon taksat dhe detyrimet me forcë, duke pasur si moto burg, burg, burg për ata që nuk paguajnë, ka qenë refreni i 8 viteve nga kryeministri. Shtetet e tjera në raste fatkeqësisht natyrore, krahas mobilizimit social deri në krye, kanë skuadrat e specializuara dhe mjetet e duhura për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve të tyre, bizneseve të tyre, punës, familjeve, shkollave dhe shëndetit së pari, deri edhe fqinjve apo vendeve mike. Ashtu si na u gjendën fqinjet tanë kur ra tërmeti, sepse skuadrat tona u panë që as edhe dorashka nuk kishin punonjësit e kërkim shpëtimit, teksa mundoheshin në gërmadha për të shpëtuar jetë. Edhe qenin e kërkim shpëtimit e pritëm nga fqinjet, edhe pse për qenin akordohet një fond diku prej $1 milion në vit, ne e qenë nuk kishim, sepse fondin e kishin kollufitur më parë qenë të korrupsionit. Ata me 2 këmbë bashkë me qenin e vërtet të emergjencave. Dhe çudit tek ne ndodhin rregullisht. Qeveria që duhet të dilte në terren gjatë tërmetit u mbyll dhe shpërtheu rrugëve me Covid-19 kur kërkohet kujdesi dhe veçimi. Dhe befas u hodh në shtetërrethim, izolim të vendit si në diktaturë. Shteti ynë ishte i papërgatitur për punët shtetërore, për të organizuar përballimin e mjekësim falas dhe në prodhimin pa prodhim në ekonominë oligarkike. Premtimet e qeverisë në vitin 2013 që do të ndryshonte totalisht sistemin shëndetësor në vend, tani ngjajnë si një anekdotë tallëse, si shumë premtime të pambajtura. Konkretisht, sistemi ynë shëndetësor është një dështim total. Ne nuk kemi kapacitete spitalore për të përballuar situatën, mungesën e çdo gjëje. Edhe pse qeveria mundohet ta fshehë apo zvogloj, kjo është e dukshme, e prekshme nga të gjithë qytetarët. Mungesë tamponësh, mungesë të aparaturave të oksigjenimit. Spitalet rajonale po hapen pas një viti pandemi. Kemi me mira qytetarë të infektuar nga Covid-19 që janë të detyruar të marrin para borxh për përballimin e blerjeve të medikamenteve të nevojshme. E mjaft problematika të tjera që qytetarët përtej mungesës së kushteve në mas, refuzojnë dhe shmangin shtrimin në spital duke qëndruar dhe rrezikuar në shtëpi. Ndërkaq, shteti e zgjidh duke arrestuar mjekë e infermier për korrupsion, kur korrupsioni më i madh është ai shtetëror. Izolimi absurd goditi fort ekonominë tonë të brisht. E kemi thënë që qindra biznese ulën qepenat për të mos i ngritur më, e mirat të tjerë humbën vendet e punës. Por shteti ynë me arkën e boshatisur nuk i përgjigjej dot situatës, veç bën propaganda dhunuese. Pse nuk shohin siç u përgjigjen shtetet e tjera qytetarëve të tyre, duke subvencionuar bizneset dhe qytetarët, të cilët humbën punën përkohësisht. Propaganda, imazhet 3D të arritjeve virtuale duhet të marrin fund. Ka ardhur koha të shohim të vërtetën në sy. Duhet ndryshim, dhe ndryshimi fillon nga 25 prilli, duke votuar të lirë, me përgjegjësi shoqërore, vizion dhe besim. Nuk mund të vazhdojmë më me pagat më të ulta në Evropë, pa infrastrukturë, pa drejtësi, pa rend, pa ekonomi, pa shtet, qeveri dhe parlament si kafenet në keshmish. Vota e shqiptarëve më 25 prill duhet të shkojë për përfaqësues dinjitos në parlament, jo për persona të papërgjegjshëm të cilët e kanë kthyer parlamentin dhe çdo institucion shtetëror në makinë të korrupsionit. Këto zgjedhje janë për të ndërtuar të ardhmen e dekadës që vjen, duke filluar nga e tashmja e që të startojmë pozitivisht. Prandaj duhet ndryshim, duhet besim, duhet kurajo qytetare,
për të shkëputur nga e kaluara dhe nga vazhdimi i saj deri më tani. Qeveria e tanishme kishte të gjitha shanset për të bërë diçka. Ajo i ka të gjitha pushtetet, në timon, tepsi, tenxhere, kusi, dajre, para, arinj e të tjerë. Por shqiptarët janë më të varfër me të majtën. Ndoshta e majta prandaj është për të varfrit, që t'i mbajë të varfër. Kjo qeveri prodhon me sukses varfëri. Nuk mund ta lë pa theksuar që e djathta shqiptare po shpalos një program të jetë ambicios për rimëkëmbjen e ekonomisë, arsimit, rendit, bujqësisë, infrastrukturës, shëndetit, rinisë, kulturës. E djathta sot na jep alternativën e së mirës. Ka një kandidat për kryeministër, i cili po shpalos çdo ditë vlera dhe besueshmëri për ndryshimin, që të gjithë shqiptarët, pavarësisht përkatësisë politike, e duan të ndodhë. Kritiku dhe mendimtari spanjoll, Miquel de Unamuno. Unë nuk po marr shembull autostradën e Spanjës, siç bën kryeministri, por një ide. Ka thënë, progresi konsiston në ndryshim. E nëse duan progres, duhet të sjellin ndryshim për të ardhmen dhe demokracinë e vendit.